Shikoni, kur je politikisht i ndërgjetshëm, e thash dhe më herët, nuk lejohet, duhet me bo një farë hierarkijet nevojave edhe të urgjencave, të njerëzve, që i përfaqëson aty. Nevojat e njerëzve, sot konkretisht, a folem na për rrymen, për çmimet, për njësorët, për çmimet e karburanteve, për ato marrëveshje që janë me 10 miliona euro kredi apo donacione që na duhen, që ju duhen njerëzve, ato janë shumë të rëndësishme. Edhe mbrojtja dhe rikujtimi i disa të vërtetave që për mua janë universale, sikur dita që i ka 24 ore, java 7 ditë, sa i përket luftës çlirimtare, përpjekjes tonë për liri e për shtet, edhe ato janë vërteta universalisht të ditura dhe të pranuara tash, po është pak absurde me pretendu që me një rezolut a posteriori kaq vonë që me mbrojt diçka që e kemi mbrojt, me ju tregu atyne që janë mobilizu në mënyrë masive kundër gjykate speciale, për cilën janë mobilizu këta që dole sot nga salla në mënyrë masive që të bëhej. Në gjitha epizode që ka ndodhur në Kosovë për mbrojtjen e luftës çlirimtare konkretisht, nuk kanë qenë këta shpesh në takim. Takim kanë qenë këta që ishin sot në sallë, jo ata. Kështu që konkretisht nuk vlen kjo, është gati jo korrekte vis-a-vis njerëzve, me artash në 2026, me thonë me një rezolut, po e qartësojnë e punën. Ajo punë është çështje intelektuale, akademike, kemi diskutuar edhe me kolegë ndryshëm, unë që vi për botës akademike, normalisht që unë synoj të vërtetën e shifrave. Po e bën PDK këtë. Nuk mundet politika me rregullu aty diçka, sepse pse s'mundet? A mundet politika me i qartësu shifrat që i kanë qenë gabim? Jo. Nuk besoj që kanë qenë vetëm shifrat. Ne sot kemi ministri. Vetëm ai ke lexuar. Është hera parë. Ju si deputet, arritët ta lexoni atë rezolut? Sot, që kanë sjellë ata. A vetëm shifrat ishin prezente? Apo mbrojtja e diçkaje të cilën do të shqyrë që duhet aty kishte edhe mobilizimi i prokurorisë, tash ne mundem me diskutua, është okej që prokuroria një publicizimi i shku ashtu me bastis, sepse u bë urgjencë nacionale, publikimi i tij, a përputet kjo me vlerat aty në vende. Ajo është pjesë e kontribut tjetër, besoj që duhet ta diskutojmë. Politika nuk mundet me shku edhe me thonë kjo është e vërteta. Se e vërteta e politikës, sidomos këtyne që ikin sot prej sallë, ka dalë disa herë e vërtet fleksibile, elastike. Një farë mënyrë filozofike, të thua që politika nuk merret me të vërtetën, apo? Politika nuk po merr me të vërtetën vetëm me gënjeshtër, shihemi mësu. Jo, politika nuk mundet me i verifiku shifrat. Jo, domethënë politika nuk merret me të vërtetën, sa po e the? Merret shkencën ato. E nuk mirët politika me të vërtetën. Mirë, rregull, jo. Politika nuk mundet, jo, se është e vërteta është gënjeshtra. Po kam problem. Shpesh që them miq vetëm gjithë jetën kam pas problem me njerëz që s'kuptojnë. Mirë, jashtëzakonisht po të kuptoj shumë mirë. Politika, bilet bashkë politika, politika që kemi studiuar në fakultet akademiku, të lutem. Politika që kemi mësuar. Politika më tregu mu. Edhe politika demokratike që është dashur, edhe akademia dhe politika janë shumë të ngjashme. Po t'ishte mirë gjithçka, të dyjat janë shumë të ngjashme, se politika duhet të jetë arti i vërtetës. Po sot konkretisht, a dihet e vërteta e shifrave? Po besoj po, ka sa dush. Jo, nuk s'ka besoj. Jo, besoj, po dihet gjitha gjëra dihen. Nëse thu që kjo shifër është jo korrekt, duhet me nxjerr tjetrën korrekt. Me dëshmu që gjithçka nuk është okej, duhet me ditë se është okej, apo kupton? Historike dhe pjesëmarrje drejt për drejt në veç edhe një fjali për këtë temë se është shumë e ndihshme. Po, e tha se duhet të përkthehet do ta nxjerrim në çëshorë të vërtetën. Dhe tani e vërteta na çika. Shikoni, po. Kryeministri e ka thonë shumë mirë. Neve na duhet jo një ekspozitë. Po ekspozita, po jo të politikës. Ekspozita në çdo qytet ndoshta me tregu udhëtimin ton, vujtjen ton për këtë shtet, për këtë liri. Krejt kjo është absolutisht krejt pajtohemi gjitha partitë. Ajo që politika s'mundet me bo, është me thonë ty ose kujdo qoftë, unë ta sjell shifrën e sakt, se politika kur i ka bo listat e veteranëve, e kemi pa që ka ndodhë. Politika kur ka bo... Nuk është njëta gjatë për një masakër, për një burg, për diçka që ka ndodhë, sikur ajo e lista e veteranëve. Nuk besoj që është një kronologji e njëjtë. Duket shumë, kërkoj ndjes, po më duket politika kur një analogji e tillë nuk është reale. Politika nuk mundet, kjo politika që ka qenë deri tash. Mirë. Dhe nuk ka arrit me tregu as një të vërtet,
universalisht pranuar bile për nivelin e Kosovës. Por ju nuk më mohoni gjë ka qenë elasticitet politik me interesa kështu. Do të në qoftë se kish dalë lëvizja vetëm në ime fundit të lutem. Çfarë tani është e pavërtetë absolute. Ju po thoni që pse ka sjell PDK-ja në këtë rast, po bën politik për vota, po e solli në qershor zotri Kurti, nuk është politik për vota. I njëjti, kështu është. Dëgjom, nuk dua ta di se për çfarë qëllime. Të lutem, nuk dua të di se për çfarë qëllime ka zotri Kurti apo PDK-ja. Po në çështë se sjell dikush, që ka politike. Që ta votojmë pak më vonë. Edhe ajo që thej që ndëgjoj se jam